Si ka besuar Ibrahimi Aleyhisselam? Ibrahimi Aleyhisselam, në thënë, është një prej pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala, i cili në shumë qëndrime të tij e ka shfaq besimin në një Zot. Me plot, më thënë, ose e ka shfaq monoteizmin, më thënë, në plot kuptimin e fjales. Ka të reguar se gjithë çka duhet, më thënë, të bëhet për hirtë Allahot, për e veprave të mira. Më thënë, zemra duhet i drejtohet vetëm Allahu subhanahu wa taala, të mbështetet vetëm të ka Allahu subhanahu wa taala, të mohoj politeizmin në gjdo, më thënë, detaj të jetës, të qofshin ato vepra të zemrës, të gjuhës, të gjymtyrëve kështu me radhë. Po pejgamberët tjerë hoq si kanë besuar? Bëhet fjalë për pejgamberët para Ibrahimit alayhis salam. Të gjithë pejgamberët e Allahut kanë besuar në njohshmërinë e Zotit, në monoteizëm. Të gjithë, duke këtu domethënë nuk ka asnjë, prandaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thotë ne pejgamberët jemi sikurse më thanë, vëllezërit nga babaj. Kemi një fe, është për qëllim besimi, ndërsa shëriatët i kemi të ndryshme, praktikat. Më thanë, sigur se vëllezërit nga babaj i cili, më thanë, të cilat kanë një baba dhe kanë mund të jenë prej më shumë se një nane. Një buri cili ka më tepër se një grua dhe ka fëmijë me ato gra. Kështu, kjo fjale Muhamedi së dhësem, të regonë, se besimi i gjithëve pejgamberëve, edhe shumë ajete kuranore, Allahu subhanahu wa taala për shembull në surën Shuara ka treguar për një numër të madh të pejgamberëve të Allahut, duke filluar prej pejgamberëve të parë, prej Nuhit alayhiselam përmendet atë gjithsesi, mirë, por ka argumente se njëjtë edhe Ibrahimi, Ademi alayhiselam ka besuar në monoteizëm. Domethënë ata këtu nuk kanë pas asnjë lloj dallimi. Pe pejgamberit në pejgamber. Besimi është njëjtë. Besimi nuk është diçka që mund të ndryshoj. Besimi është një informacion, është ashtu apo nuk është ashtu, ndërsa për sa i përket halalit, haramit, praktikave, obligimeve, ato kanë ndryshuar prej shariatit në shariat. Po,